para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Olta Gixhari dhe Luiz Ejllin ishin dy protagonistët e spektaklit më të famshëm në Shqipëri numër 2. Zënkat që patën brenda shtëpisë filluan të pëlqeshin shumë nga njerëzit jashtë. Me të mbaruar spektakli, u folë se mirësia e tyre nuk do të vazhdonte. Olta së fundmi, u ka dhënë mundësi fansave ta pyesin më shumë nëpërmjet një asku në Instagram. Një nga pyetjet kishte të bënte me Luizin për mirësinë e tyre jashtë shtëpisë më të famshme, por përgjigjja që dha Olta ishte tepër domethënëse. A ke mirësi me Luizin? U pyet ajo nga një ndjekës. Jo, ka qenë përgjigja e shkurtër dhe e prerë Olta Gixharit, duke mos dhënë asnjë arsye më shumë, por përkrah përgjigjes. Olta publikoi një foto me Luizin, ku duket se janë brenda ambienteve të shtëpisë.